Strategji nuk shoh. Kjo vetë strategji s'është. Ludo, duhet pak fjalë të publikut. Pse? Se tutesh pak për teshi për sheshit. Are shumë tuta. Se më tha dje përsi, veç se s'kom rrugë Ja, ja, debat ja, me ja, to. ja, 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 ja. Dje i tregu ti mas pak ti burr. Para më ti ki nevojë Se tha me dhe të kushtrimi, mbrojt ti tha dhe kushtrimi, jo, për çfarë? Ti tha dhe kushtrimi dhe Labinot thash kushtrimi kur? Jo, jo, ka thonë kushtrimi ore. ka thonë Lëndrimi, sa përzi, veç e kena ly flokët e bardha. Rregull, ore thash kushtrimi, ka fol fjalë, por nuk ka kap produktin edhe me thonë diçka total kontra. Po në rregull, vazhdojna. Po pse e gjete produktin ku ti e kon Po, i vetë i pari që ki kesh. I mbledhi. Po. Kena kesh, ja, tash ja, të kam thonë tri. Ja. Tri katër të kam thonë në drejt lut na bën e mirë. Po normal me kajta, unë gjithmonë kesh. Po bëj gor unë gjithë ashtu. Jo, bro, jo, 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 kushtrimi, kushtrimi ka thonë Orange, e ka Orange e ka ky ka It's the new black. It's the new black nuk ka ka produkt, se produkti s'ka kur çfarë punë me Orange. Ky e ka ka produktin e ka Unë nuk po du me përfshi. Kjo të ban portokall. Hi hi. Unë nuk po du me përfshi kushtrimin hiç. Hiç, po jo kushtrimi se ka shoj. Veç një herë nëse ma kishe bo. Veç një herë nëse ma kishe se kisha bo. Pasha zotë tri katër herë tash mos e ba. Pasha që të shoh. Me neve, edhe ta kom dhot nesi tu do me ta bo një marketing serioz. Se ki bo? Po, edhe unë e kam pyet këto. Prit, edhe unë jam lidhe i kam thonë, sa fare më jep me ta sponsorizu produktin. Jo, kushtrimi jo. Pasha, ja, ja. A ki kopë të narë produktin? Jo, produktin se kum kap, ama kum fol. Qashtu, Po, për, për, po s'po du me Ti ke përfshi, fol po për karrierë tam, unë e kum fol për produkton. Jo, ti ke kap për Orange, Edhe me ti se ki gjithë kap produktin respektin, dorë. Jo, dorë se kum kap, Ky ka ama kap kum fol për produktin dorë, ta që ki produkton. produkt ta të ban portokall, kluta. Ludo me gjithë respektin, kush e ka përdorë si portokallo bu? A përse se s'ki dy lidhje për produkt, o vëlla? Unë ja kom po njerë që O vëlla, spray është naj se të ban portokall. Spo, spray, jo produkti, spray, o shkollë. Spray, pa a peshese, a peshese veç i mshon sakic pa dy lidhje kryse si kish. Thjesht ti psen e qite. Po ma? Si në hajgare, si për seriozisht. Pa ja, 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 ajo është O, biznes, bro, ajo nuk është ka ajo tendencë. buka. Nuk ban me ashtë bukën dikuna. A kena bo hajgare, Kena bo hajgare, Edhe Orange is the u new koni vetmi black. që ka kesh. Ja, edhe Ti kesh bashkë me neve ki Aty kesh. shoh se nuk Ti je veç nëse një herë ignorant, kishe thonë. arrogant. Po ti këta e kam mënësh me nxjerr se s'ki ku kape. Po je. Që të kom pundos dje sa kom mujt, Kush e të s'ki thonë? ku kape. Kush ki vëdos? Ti s'ka ka marrë gjumi të natën, një shku lavanderi im ledhe të lyp opinione. Unë? Jo, valla, veç jam çu edhe këta më kanë ardhur, tha hajde Po, lutu. edhe unë shkova dhënë të njëme, i shkon Kam të po qysh se ka bërë Jo, Labinoti, jam çu sot. Qysh lëndrimi. Kur ma mirë se jam çu. Ja, ja, ja. Ku nuk ta marrë me një mos e heq. A peshe se apet je arrogant, se mendon se ma ki bo 8 me 2. Kjo është në arroganta. Jam Arrogant. realist. Jo, jo, ë? S'ka marrë gjumi Bjen të tu. natën. Ta kam zbulu një onë, inshallah e ndryshon. Nuk varet kjo për neve produkti jot, produkti Jo, jot i ka dalë zame. reklam Labi, në botën është. labi, këtë rregull. Ta nëse qeshin, qeshin për vete dhe unë nëse qeshin. Ti s'kem ke qesh kur. Ti s'kem ke qesh kur. Ja, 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 do ja. me thonë gjithë se cili, që tash Jo, e ka qa të lënë nuk shihet kap se... në- Po që ajo dhe fakt. Qa vesh një moment. Fakti o fakt. Në dëlli, që Unë ty me të arzu për Jo me të arzu, po pse me bo një mënyrë? Pa ty qa po të arrin nëse Po jo se të kallzon se çfarë arrogant jo. Pa nuk e besoj ato. Nuk e bën kjo ato. Ka marrë si shaka, po nuk e besoj. Lëndrimi, që ajo është arsyeja pse nuk e kom kundërshtu. Reply to your feedback. Është e vërtet, okej, nashta su kon mënyra më e mirë me Qashtu, me- faleminderit. Amo fjalë që ka përdorur ky, ka përdorur fjalë që kam thonë edhe unë kushtrimi. Orange is the new black. Po jo në produkt, se s'ka produkti, sen me Orange is New Po, Black. hajgare, o Qoftë burr, se ki kuptu hajgare. produkt. O, o, le, o djem se kish përsërit, mos e kishim A pas fjalët e na mia që s'janë më debat. hajgare për ty, a? Mos e kish pas që debat, se kish përsërit kurr. Ti gjithë se cilin E i çdo e kene mledhi, ndërsun i karrierën dhe mledhi, gjithë ta. i mledhi, unë i mledhi, që kjo Ja, strategjia ti eme. e qa që Si do? labi se tha, i Ti e mledhi qa këtë që do, informacionat, sa që ku s'ki qa- mua s'pas parë, a mos peshe ja sa kisha pet i je arrogant, qysh mush mi thonë një ti je dop? Realist, po je i dop se s'ki kundër argument kapesh me Po sene. fakta, fakta, Fakta? fakta. Veç fakta s'janë. A në shka janë ato? Fakte. A në fakte, mbërgo. Po ta peshe, a peshe qysh e kesh njërën për gjumë. Ata kë? Po ky ka drejtë se atë qysh kesh. Po a peshe sa i dop je bre, gjithë se lutem, kam cili kesh. dje, gjithë se cili dje, do me thonë edhe Hygi edhe Benita, sa herë të keni fjalë e përmirësojshin e keshën, Vallaj ti krejt je djali mirë si je. Po të kallzoj të krejt Po ti je je i nagjor, djali mirë, po jo. Ti je demotivus, Por ti je arrogant, por ti je njerëz se ti- ti je ziliqari, por njerëz se ti po. E ki mlepin Por njerëz se ti po, Çka janë njerëzit se janë? jam arrogant, por njerëz se ti po. Se kam Vetë kuptu ma ki lexu librin motivus, se të mirë- njeri demotivus. Po njerëz se ti jam. Look at this, ku logjika, qet libër motivus, njeri demotivus, Amo edhe jo ta për ti ty. s'ma ki lexu Jo, librin. po ti se lexon se je arrogant. Ti je demotivus Ti je i më i ignorant. madh i gjeneratës. Ti je- E ki kesh në karrierë. Se kam kesh. A unë e kam thonë për kapën hajgare, unë jam shumë fan, E, ma, a, tash shumë jam nuk po bëj fan që sezonit hajgare. tina, edhe nuk e tërheki me ditë se mu i mu çu krejt bota. Po për mu ti nuk din me knu. Oh, it's okay, o zemër, it's Po, Mendimi okay. jam. Ti je Mendimi. Me di me, a ti thuj. Kanë, a di çfarë them kanjëherë? Po. Shyqyr, që nashta Zoti do personave si Llodës të jap fuqi se paramno me kon shumë Valla më ka dhënë shumë fuqi. O Zot. Shumë analt me Faleminderoj tonkit fuqi se ma ke dhënë. O Zot, faleminderoj shumë. Zoti ma ka dhënë tonkit fuqi. E falenderoj, po dhe? S'ki thonë keq. Falenderoj shumë. Po, unë s'po them për keq. Po çka thashë unë? Dëgjo. E falenderoj të Zotin fuqi se më ka dhënë. Shpjegoje kështu. Produkti im nuk të bën portokall. Po ai spray Qashtu, po i kam thonë që njerë si intereson në bo. Po shpjegoje mirë. Po lebe se po nuk e besoj një njeri që ta kesh. Po jo, mërë se ka kesh edhe vetë ka kesh. Pasha Zotin e ka kesh. Edhe labit, edhe labit tha. Fal. Jo, kushtrimi jo. Fal. Kushtrimi se ka ndoshta, po ky nuk ta kesh. Ky ka kop dorë. Me neve ki kesh, bashkë me neve ta kum Po mendimi tina nuk lun rol. Nesër ku me ta bu një marketing. Ky opinioni tina s'lun rol se duhet me pas një pak më shumë ky përvojë tjetës për m'ja m'ja kuptu në këtina ose M'ja morë opinionin këtina qaq të rëndësishëm. Tani çfarë po tani pra? Sot të mani, po i arrogant. Po gjumë? Që sa po gjumë? Je çu, ah bro. Kur e ngarkon njeri shumë trunin me debate Po i normal se s'merr gjumin, a njerëz jena. Unë e pranoj. Kur ka ndodh, kur ka ndodh? Se e kon comfort zone, tu fol me fjalë të labit e talbes. Një herë u ballafaqove vetun edhe çfu. A je sigurt? 100%. Okej. Po pra. Okej. Po pra. Po, mendimi jot, a pe sheh se apet je arrogant. Ku pe din ti, a jam unë... A di çka, me bu mu e merr incizon një CD, po? edhe e lëshon se fjalët e njëjta e ka po dhe ti, 24 orë. Po dhe ti që 24 orë. Që të fjalët të thosh? Po ti. Po dhe ti? Që? Që? Je në hapë, që? Dhe dëlli. Kopja e radhës e lëndrimit. Bënja të flokët e bardha. Jo, shumë kam që më korku. Me, me mujtë si bosë, jo, kur i ka pasë flokët e bardha, ti, ti, ti i kona la, më të ka la, më të lëtë, më të Kur ka flokët, por ka aksish, në të lutë. Po, po, e do ti, ti e legjend. Po, flokët e bardha në ka pasë 2012. Po, jo. Jo. Po, kushtrim. Jo. Ti edhe ti. Kur i ka pasë, më thash flokët e bardha, ky s'ka di që ka flokët e bardha. Po, kurse keni bo, pse i bo? E kish pikë gjyrën e bardha. Ti tha, ku bjen flokët e bardha, unë thash kur i kam pasur flokët e bardha. Keni prej tillë tonë, më keni buhorë për dynja. Jo të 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 hije. I love, I love you. Po për qesh. I love you, se tash mi nejtë në krah, se ka pasë vetën së në përballur. Jo, jo, ludo, vetëm ka i, vetëm ka me dalë dhe jam shumë i lumtur se kush don në të më gjuhet. Qështu është në Big Brother, unë s'du këtu shoqni. Jashtë mujna më konë shumë. Nuk ka zonë gjumi, po ti s'du këtu shoqni. E, o, për mu. Ku e gjanatës s'ki gjë gjumi. Unë? Po vlo, njerëzi më jena. E pse u që osët si të flytëru? Ti prom që për një me jo dek, dek, dek të kesh. Anë dhe. Anë me kesh o mirë. Çka ka bërë për kabla diçka? Dasma. Mosek. Anë ma në të më thot, edhe unë e kam ngucë. Lëre shtujmë shka dush labi, pasha zotën. Ku me morë me ngucë. Unë kam qef me ngucë. Se dhe nguci. Qështo jeta. S'ka frymë. Big Brother, Big Brother nuk dënë gjumë. Vëlloj edhe po dojke. Kallza jone. Ne se ti të ka hije, se ti tash një je i njohur për këtë punë. Po për të tjerë jo. Da, qëre bre, që sa... Kë do me thonë, kë me bo me pas këtë shpin kundër, po, po. shpirti e shanë. Shno, qëna! Që më shanë me dajnë drejt, tash me kushtrimin e merë me të mirë. Jo, se të morë me të mirë, po on gjumë. Kë se meriton me konë këtu, ka flajt veç në gjumë. Gjumë, që që mora me të mirë, o ka flenë këtë gjumë. Po një thash se flenë gjumë. Mjafton minuhat. Po, pse sa mirë që zvarët për ti. Unë të flaj gjëm jam alo këtu mbrapa. E ky i rreziku me dal. Kur gjë s'është. Kush po thotë me ty se i rreziku me dal, apo se apet arrogant. To hëngër outfita çdo ditë, flokët e bardha, syzat me gjëm të kaltër, Pa lidhje çfarë po s'fol. dashëm atë. Fol rrallë, po fol me vend. Ani në rregull. Jo si kolegu i një dashur që sa ta hap gojën shkëtën. Arrogant. Po blloki çta i e ki prej kur s'ki çka thush, do, kur zgjon fjalë në momentin e duhur e bën Ja, ja, kur s'din fjalë ofendon. Që ky puçra jote. Qa, qa, Moskito, moskito e Londrimit. Hajt, Ti thuj. vlla, deri ato moskitot. Po moskito Londrimit i po. As Hajt, thuj. moskito Londrimit. Hajt, thuj, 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 po Po t'jeni moskito- Ragojs, hajt. Jo, jo, Ragojs, jo. Moskito, çaq din ti, moskito çaq. e Londrimit. Ku e Londrimi apo po të kjo moskito jetë vlla jam. Ku jeti Se okay? ndroj tash se një herë unë Po e çështu janë gjasë në emrin, të gjithë Jo, më në emrin. që më vjen që ti Për çka me gjithë emër, më ra nivel Ba tanin. lloj ti moskita tina. Po më ra nivel A tanin. thot moskita, Më ra nivel miskoja. tanin. s'ka lidhje, ta Po me falim. kapën me fjalë, me argumente me ty, jo me ofendime, o ti. Go. Unë 20 mijori, kush, kë me kënu 27 Inshallah, inshallah. Inshallah. Por, unë qysh e shoh, është muzika, është shumë problem, sepse shqiptarët kanë muzikanta E, po, shqyqyr që se aq shohim shumë na që se talentu. sheh ti. Atë shumë talentum, se unë isha tut me hinë muzikë të industrisë shqiptare. Me të gu, me të gu. Ti je ndryshe. Me të gu ty e lutën a këtë me punu. Jo, jo, ti je që 20 vjetë. Me lë Jo, jo, muzikë. ti je që 20 vjetë. O vlla, ti ke emën. Ti ke emën. Mas pari, Ti ke ti emën. dje për të nuk ke këngëtar. Pse si e këngëtar se si shkruan tekstet vet. Po. Ja logjikën. A mo këngëtar, o, zonën e ka. Po i the, pse si Nesër me pse i pas, thoshe që si e nesër me këngëtar? pas dasëm, Po pse i thoshe që nesër si me e pas këngëtar? dasëm përveç Labinot Pse i Rexhën, nuk thoshe kanë se që kisha si e thirr. këngëtar? Këngëtar është me Po ti dje i thoshe teksta si thash, je. teksta thash po di me shkru se e kena bë thash me shkru një tekst Po, për do. Labinotin, alo se kena shkru. Unë pra, a di që që marrë në përfundim? Se ti, Po edhe nashta tjetër si- gjo me si nane, po hije. tjetër gjo nxjerr prej goje. Okej, amo muzikant ton, jo biti. Edhe për shembull, a ki po Don Gjoni kur ta knon hip hopin live, ta knon shpirtin, bam bam bam. Ose Po e, tjerë. a tina mi kënë thonë që në 2020-ën kishte 10 që ta mërmenja. Po kish dhës. Pandemi. Me ner kish Libra dhës. ludo Po po, me ner me pas gu. Ajo është një lindum. Për për hip Po hop e është njëjti u konë edhe në 2019. Ledri o i lindum. Noizi o i lindum. Unikatili është i lindum. Ketin atë lindum. Unë jam i bom. S'na ka pru lejleku. Jo, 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 jo. Geti është i lindum. Ata janë legjenda. Ata unë, ata unë i respektoj sukur Rihanna, sukur ata vipat e botës. Ja kam gu këngë të tyre që 20 vjet. Po ata e kanë Po një krejt i respektoj, më thotë, jena të folë që Qa janë problemi që të një ke Justin Bieber pa bërë rrugëtim?